Qyteza e Krastës u krijua për shkak të hapjes së minjerave në zonën e Martaneshit para viteve 90. Për shkak të saj, qyteza u shtua shumë shpejt ku të gjithë ata që punonin në sektorin minerar morën edhe familjet, duke krijuar një vend banim të ri në duke urban. Por privatizimi i minjerave bëri që shumë prej banorëve të Krastës të largoheshin nga aty, duke braktisur banesat e tyre. Megjithse aktiviteti minerar në këtë zonë vijon edhe në ditët e sotme, qyteza ka marrë një pamje sikur të ketë dalë nga lufta. Ndërtesat industriale janë rënuar, ndërsa pallatet po rrezikojnë jetën e atyre pak banorëve që jetojnë ende në tohë. Në rrugët e qytetit takon vetëm të moshuar, pasi rini është larguar edhe nga këtu. Murat Bala e Hajdar Saliu janë dy të moshuar të cilët po kalojnë ditën në qendër të qytetit. Ata thonë se Krasta është braktisur jo vetëm nga njerëzit, por edhe nga pushteti vendor. Sipas tyre, bashkia Bulqizi ka përqendruar investimet vetëm në qytetin e Bulqizës. Para vitit 90 kanë qenë 16 autobus. Që punojnë i këtu, që shkojnë Batër, Thekën, në zonë të re, 16 autobus e kanë qenë. E kanë qenë ujë kishim, dushet, ishin përpuntore të për gjitha, sot s'ma ujt, sa familje emi në këtu. Sot qenë 16 familje, e ne shkatër u gjithë venit. Zonë e Martaneshit, jesë bëta se investim kena absolutisht. Vec vinë, kërkojnë votat, marrin votat, qajnë e hikin. Rruga prinë që a burit e këtu, e di vetit që është, o gro paketit. Ne ja i vita 2 në pesen dhe traktore, së hënë mamta. Ashtë, s'ka si loj investimi. Këtë investimet që bëhen, bashkije e Bulqizit i bëhen Bulqizit i bëhë këtu. Martanesh, s'ka rulluj, palat, janë njëzit, nujt, bëshit, mborët, sa të bishi, këtë ujtë o menën për shpijet. Së bënës investimi, s'ma si loj përgjësie, bashkija. Asë si loj investimi, vishë dy stole, janë dy ku i ke. E ne qëtë investimi s'ka këtu. Le, nuk ka krasim. Këtu e thaki 16 autobuza, për këtu ishin dy nërmarje. Ka qenë nërmarja e minjerës, ndërtim minjera, gjia, ursilësi, nërmarje ndërtimi, ku kanë qenë bi 20.000 punëtorë, nga gjithë, nga onë e onës, nuk ka pasë rreth që s'ka pasë punëtorë të. Kanik, tu kanik jesë, këtë, po si në gjithë verët, edhe këtu ka, kanik jesë. Se kanik gjithë kundo, po e në këtu kanik. Për Murat Balën, qyteza ka marrë pamje në një vëndi të dalë nga lufta duke i ngjarë qyteteve të Ukrajinës që sulmohen nga Rusia, me ndryshimin e vetëm që në Krast nuk ka humbje jetësh njërzore. Për që të të thomë, ka Krasta si Ukrajina, si Ukrajina e gjej Krastën. Si pasra otomat, këtu, me pasot zbagu. Për s'ka këtu s'ke t'je sheve dhe t'imlo vetë, si si ashtë. S'ka nuk t'bën t'a si ashtë këlloj i vesimi. Se ka majnë lekët, se ka majnë ata si pagujnë taksat e kromit, se ka shko kromit. Këtu, dhe në zdim bja. I kështu që qemi. Gjemi të ata në ka një kretë, në kemi një liknej. Problemet në zonën e Martaneshit nuk janë vetëm në Krast, por edhe në fshatra ku shumë prej tyre janë thuajse të braktisur totalisht.